Pas aratisjes së Vesas nga gazerma, ajo vazhdon të qeshuar me entuziazëm, duke menduar se ka shpëtuar nga situata e vështirë. Megjithatë, kënaqësia e saj e shkurtër ndërpritet kur ajo merr një zarf të zi nga Big Brother, duke shpallur një zhvillim të papritur. Ajo hap zarfin dhe momentalisht ndjen një ndryshim në atmosferë. Për shkak të thyrjes së rregullave të vendosura nga Big Brother, Vesa kupton se ajo do të përballet me një dënim serioz, duke pasuar për lotjen e papritur. Emocionet dhe tensionet shtohen, pasi Vesa kupton se vendimi i Big Brother për ta eliminuar është i pakthyeshëm. Përqendrimi i shtëpisë te fati i Vesës krijon një pasiguri të përgjithshme dhe banorët fillojnë të reflektojnë mbi ndodhinë. Disa mund të shprehin zhgënjim, ndërsa të tjerë mund të ndihen të trembur për fatin e Vesës. Ky zhvillim i papritur do të sjellë ndryshime të mëdha në dinamikën e lojës dhe në lidhjet midis banorëve. Për fat të keq, aratisja e Vesas ka shndëruar një moment të bukur dhe emocionues në një situatë shumë të ndërlikuar dhe sfiduese për të gjithë shtëpinë e Big Brother VIP Albania 3.